Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Kendveshtrim këtu në Radio Televizionin Adrianet. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin OERD BYLYKBASHI. Zotin BYLYKBASHI, mirë se erdhët në emisionin Kendveshtrim. Mirë se u gjej. Faleminderit që pranuan ftesën për ta rrugë. Ishte kënaqësi. Unë ju prezantova si deputetin e Partisë Demokratike, por së fundi ju keni marrë një rol tjetër, që është ai i kryetarit të Partisë Demokratike të Durrësit, i komanduar, më thënë. Si e pritët këtë vendim? Sigurisht e prita si një detyrë dhe një përgjegjësi të madhe. Është vërtet një përgjegjësi e cila më kalon nga Partia Demokratike për të marrë përsipër drejtimin e degës së Partisë Demokratike në një periudhë ku me shpejtësi po drejtohemi zgjedhjeve vitit 2017. Dhe e gjithë kjo besoj me pak fjale përmbledh të gjithë ngarkesën e punës dhe përgjegjësinë që ka kjo detyrë. Është, po themi, herë e parë që marrë përsipër këtë lloj përgjegjësie, por bazuar dhe në eksperiencat më hershme, qoftë të karakterit politik, qoftë karakterit të tjera, është një sfidë të cilën e marrë për ta çuar përpara bashkë me kolegët e tjerë në Partinë Demokratike për ta çuar përpara me sukses. Jam shumë koshient për të gjithë barrën dhe po themi pritshmëritë që ka jo thjesht Partia Demokratike, por besoj gjithë elektorati dursak për një opozitë e cila ofron një fytyrë të re, frymë të re, një program i cili do të çojë në një ndryshim të rëndësishëm në qershorin e vitit që vjen, në qeverisjen e vendit dhe në specifike atë që do të përfitojnë dursakët nga një qeverisje e re, krejt e ndryshme nga ajo që përballen sot. Pra sfida shumë e fortë, por asgjë, sidomos në politikë, nuk ka asgjë të lehtë e përdoj e marr me të gjitha këto atribute. Çfarë do ndryshonë? Ku do të pika ku do mbështesin? Thos atë sfidën që ju përmendët. Unë e marrë këtë detyrë në mënyrë të posaçme, pra si që tha dhe ju jam i komanduar deri në zgjedhjet e arshme dhe më pas do t'i drejtohet një procesi zgjedhor normal, dy degët që janë vendosur tashmë të krijohen nga Partia Demokratike që do zëvendësojnë degën ekzistuese. Deri atëherë sigurisht që ka disa detyra. Detyra të para janë ato të planit organizativ. Partia ka nevojë që të bëhet gati të organizojë strukturat e saj, të përmirësojë strukturat, përmirësojë punën e tyre, efikasitetin, duke marrë në konsiderat, po themi, një historik të shkurtër të saj. Vim nga zgjedhjet të cilët kanë prodhuar rezultate të caktuara. Dhe ne kemi bërë analizat, kemi nxjerr konkluzionet tona dhe për një nga kjo është një nga arsyet pse dega e Partisë Demokratike në Durrës dhe degë të tjera të Partisë Demokratike u futën në proces po themi ristrukturimi. Për shkak të rëndësisë që ka dega e Durrësit, për shkak të kohës dhe që kemi në dispozicion, u bë kjo zgjidhje e cila do të vlejë deri në përballjen zgjedhore të qershorit 2017. Pra një aspekt i parë i rëndësishëm është riorganizimi i strukturës në funksion të zgjedhjeve të ardhshme. Mbeten më pak se 8 muaj deri në zgjedhje. E përdoj makineria zgjedhore e Partisë Demokratike do të ndizet me shpejtësi për të përballur me këto sfida që ka ky proces. Mendoni se koha është e mjaftueshme deri në zgjedhjet e përgjithshme zoti BYLYKBASHI për këtë detyrë që keni marrë? Koha në detyrat të caktuara përfshir këtë, ndonjëherë duket sikur asnjëherë nuk është e mjaftueshme. Por besoj që në 7-8 muaj kohë të mbetura me vullnet, energji, pasion, me një frymëzim dhe duke shfrytzuar po themi, dhe frymën që është krijuar tashmë tek qytetarët dursak në rastin ton,
apo qofte në nivel kombëtar të refuzimit për ditëshëm, me neveri tashmë, të asaj që ndodhë për ditë një qeverisje. E them të gjithë duke pasur parasysh edhe rolin tuaj në Partinë Demokratike, një rol shumë i rëndësishëm, bashkëkryetar në reformën drejtësi, reformën zgjedhore, janë një sër detyra që kemi. Po, domethënë në e them që koha ndoshta bëhet e mjaftueshme duke punuar me temp të fortë, me organizim të qartë, me përgjegjësi dhe detyra të ndara sakt dhe me objektiva të qartë. Objektivi ynë është fitoria. Ne duhet që me kujdes të mbledhim dhe të korrim atë po themi reagim popullor tashmë, i cili pret që t'i afrohet, që t'i drejtohet kutive të votimit në qershorin e vitit 2017. Gjithashtu një gjë e rëndësishme, ky ushtrim nuk është ushtrim nuk është vetëm një çështje organizimi partiak. Një objektiv i qartë i Partisë Demokratike, i kryetarit Basha dhe në mënyrë specifike i imi gjithashtu për më tepër duke qenë përtej politikës një qytetar dursak i të cilit i dhëm çdo zhvillim i cili nuk e bën jo qyteti nuk e bën të ndihet të mirë, po edhe individët. Nuk u aul kokën me hall apo me turp për asnjë krahasjesa që ndodh në Tiranë, në qeverisjen qendrore apo në qeverisjen këtu në Bashkinë e Durrësit. Pra duke i ndjerë si qytetar problemet, po duke kuptuar që Partia Demokratike tashmë pas një periudhe të gjatë, nga e korja një fitorje të bujshme si që ishte e vitit 2005, ka ardhur përsëri koha për t'ju rikthyer qytetarëve dursak. Sigurisht që duke pranuar të gjitha ato që po themi janë probleme tonat, por me angazhimin për të qenë një parti demokratike e cila është e hapur krahasi qytetarisë dursake. E hapur sipas jush më parë? Gjithmonë ka qenë, unë besoj që asnjëherë nuk është mjaftueshëm. Është objektivi im, do të punoj përdit për këtë që Partia Demokratike të jetë maksimalisht e hapur, qytetarët dursak ta shohin si asetin e tyre. Nuk do të jetë gjithmonë kështu, gjithmonë ka një moment rotacioni. Por gjykoj që është imperativ i degës Durrësit dhe i detyrës që unë kam marrë përsipër që ky lloj kontakti, kjo lloj hapje, kapërcimi nga gardhi politik, afrimi tek po themi ato shtresa shoqërore, intelektualët ose shtresa të tjera të qytetit ose në zonat rurale, të cilët vuajnë sot një mos menaxhim ose indiferentizëm nga Bashkia e Durrësit apo nga qeverisja qendrore. Ne t'i afrohemi atyre pra që ata ta ndjejnë veten sikur Partia Demokratike është tyre, nuk është një grupi po themi politik që edhe për arsye edhe objektive ndoshta fillon të mbyllet gradualisht gjatë një 10 vjeçari të them. Kështu që në këtë sfidë ka një sfidë personale qytetare time për të bërë këtë lloj ndryshimi. Për të evokuar momente kur Partia Demokratike ishte shpresa e madhe dhe zgjidhja e vetme për një kohë gjatë për qytetarët bursak. Sigurisht, në demokraci nuk mund të flasim për zgjidhjet vetme politike, po të paktën ne për një kohë të caktuar, duke filluar nga qershori që vjen, t'i japim alternativën qeverisë zgjedhësve. E thatë juve, po janë detyra të rëndësishme të tjera në Tira, është në, po themi, në pjesë e këti angazhimi dhe kësaj sfide për të kombinuar një detyrë kaq të rëndësishme, si që është kjo që sa po më është besuar, me ato funksionet të tjera që nga anë tjetër ka një rëndësi të madhe për aksionin politik të Partisë Demokratike në nivel kombëtar. Ju keni zhvilluar edhe disa takime me strukturat e Partisë Demokratike në Durrës. Si ka qenë klima, zotë BLERIM KOLA? A ju kanë mirëpritur në këtë detyrë të re?
Un pra detyra është prej vetëm sot tani mbushen 2 ditë nga momenti I komandimit kur kryetari Basha erdhi në Durrës dhe bëri prezantimin. Dhe ajo që më vjen mirë është një percepcion të parë pa duke qëndruar, po themi në korniza të rezervuara për këtë çështje, kam parë një pritje të shumë të mirë, shumë të ngrohtë nga strukturat të me të cilat unë jam kontaktuar. Tani unë nuk jam I ri në Partinë Demokratike, nuk vi nga jashtë, nuk jam dikush që një outsider, një jashtëm që thjesht e sjellin dhe katapultojnë. Janë shumë vite tashmë të një militimi politik dhe nga ana tjetër një mandat politik përfaqësues, deputet. Por gjithsesi është një moment I ri. Është një qasje re në raportet me kolegët e mi në degën e Partisë Demokratike dhe të gjitha takimet kanë përcjell një pozitivitet maksimal. Një shpresë të cilën në moment sa do, me çdo lloj tonaliteti shpresë e shprehur në bisedë, mua më jep një përgjigje të jashtëzakonshme. Sepse duhet të përputh pritshmëritë që qytetarët e mi dursak antarë të Partisë Demokratike kanë për këtë detyrë që e marrë përsip dhe më pas këtë pritshmëri ta përmbush edhe në raport me qytetarët të cilët presin nga Partia Demokratike një alternativë që do t'i bëjë të qeverisën më mirë. Një ndër shkaqet që artikulohet shpesh për humbjet në zgjedhjet e kaluara, e referohet edhe zgjedhjeve lokaleve të fundit, është mungesa e kompaktësisë brenda Partisë Demokratike në Durrës. A do arrini ta bëni solide Partinë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme? Partit gjithmonë kanë në demokraci partit nuk mund të konceptojnë kurrë si struktura monolite. Pra kanë rrymat e tyre që në një moment apo në një tjetër kanë po themi përplasje, nëse mund dhe të kualifikohet e tillë, diku më të forta, diku më të buta, po kur nuk kanë paqe brënda. Për ndryshe, nuk jemi përpara një partije me standard demokratik. Në fundit është një moment kompeticioni, gare e brëndshme, që një grupim ose një tjetër, një rrymë ose tjetër, ose individ të ndryshëm përpiqen të përçojnë një platformë të tyre të një grupi apo një individi për ta bërë më mirë atë punë. Po në kushte caktuara dëmtojnë ato. Në kushte sigurisht ka momente kur, por sigurisht ka një, po themi, trajektorë gjithmonë, ka një kurbë politike edhe brenda partive politike, të cilët në një moment mund të jetë më dobët situata se sa në momentet e tjera. Dhe ku po themi këto lloj përplasjesh kur ekzistojnë, dhe këto nuk janë të Partisë Demokratike apo vetëm Partisë Socialiste, me që nemi parti të mëdhaja, po ndjen edhe kjo parti me karakteristika shumë të vogla, për sa kohë më pas partia nuk është një karakteri prej si kompani biznesi, ku ka një CEO dhe pastaj gjithë është konceptuar si biznes. Kështu që po zgjedhjet e vitit 2015 nuk e kishin këtu pra rezultati pa hyrë atë nëse fitonim apo jo, nuk është kjo çështja. Është një rezultat I cili nuk ka rrënjë në realitet. Nuk ka rrënjë në realitet sepse po të analizohet në të gjitha qendrat e votimit, rezultati ka një rritje, qoftë si pjesëmarrje, qoftë si them rezultat politik, një rritje anormale e cila nuk I korrespondon as performancës së qeverisë në 2 vite. Nuk është se në vitin e tretë po shkojnë keq. E nisën keq shumë shpejt. Dhe nuk justifikohet as me po themi performancën e opozitës. Një mekanizëm I tretë I cili ka përdorur metoda jo thjesht jo ortodokse, po të një paligjshmërie qoftë kriminale, ku përfshihet fort blerja votës, përdorimi kartave të identitetit falsifikuara.
transferimi I zgjedhjeve nga jashtë qytetit në qytet, importimi I zgjedhjeve. Ju tashmë besoj keni parë janë tashmë anekdotike regjistrime familjesh tek fshati Rivani para postës në Durrës. Apo 40 apo 40 zgjedhës të regjistruar tek kontejnerët e kontejnerët e postës me zotërin Bashë. Dakord, ka një gjë. Deri në zgjedhjet e shkuara ne nisëshim nga pritshmërit me të cilën ne lëm procesin zgjedhor në 2013, ku këto probleme u zhduken. Dhe ne gjithsesi pristim dhe kushdo shqiptar priste që në 2015-ën zgjedhjet mos banalizoheshin me fenomene të tilla që janë jo vetëm të papranueshme në një palë zgjedhje, por janë kriminale nga natyrë. Po ndodhen. Ne e dim. Sigurisht që kemi më të qarta, shumë më të qarta gjërat dhe instrumentat që do të vijnë në dispozicion të procesit nga ana Partisë Demokratike. Do të jetë një karakter tjetër. Bëhet gjithmonë më e vështirë reforma zgjedhore nga ana tjetër do të prodhoi, po themi, elemente kontrolli që do të nuk do ta bëjnë kaq të thjeshtë. Që të sjell kryetari bashkisë të importojë përsëri zgjedhës nga Vora, nga Preza, apo ti regjistroj këta zgjedhës në pallate në Karabina, apo siç e thash pak më përpara, ishin 40 zgjedhës të regjistruar tek kontejnerat e portit. Aty ishte adresa zgjedhore. Ishin të regjistruar zgjedhës të cilët të regjistruar zgjedhës në një pallat kohës komunizmit, 5-4, që me aq zgjedhës duhet të shtoheshin edhe 3 ose 4 katë të tjera dhe nuk kishte në fakt. Dakor, zotë Bylyk Bashi. Pra, të gjitha këto si pjesë e komisionit reformës zgjedhore, çfarë po ndodh? Për te i kësaj, sigurisht to janë veprime të cilat do ndiqen edhe në aspektin kriminal. Nuk kanë për tu toleruar për asnjë sekond. Dhe po thoja një pjesë e madhe këtij rezultati I dedikohet kësaj skeme kriminale që është pjesë e një piramide të partisë në pushtet sot, e cila fillon në lishmëri atë që kanë të gjithë, po I ka themelet e piramides thellë në një llum kriminal, ku përfshihet paraja kriminale të drogës apo e korrupsioneve lokale apo qendrore. Ju pyetët për reformën zgjedhore. Reforma zgjedhore për fat keq, për të paraprirë gjithë këtyre fenomenave që sapo përmendët domethënë, këti mekanizme që mund të përsëritet sërish. Partia Demokratike ka hartuar pata mundësin të prezentoj platformën e Partisë Demokratike në maj para grupit parlamentar, mori vot besimin e grupit parlamentar, dhe më pas, në 17 maj, u paraqit zyrtarisht Komision Reformë Zedore. Flasim maj. Ndoshta ju e kujtoni që Partia Demokratike fillimisht e lidhi reformën drejtësi me shumë të drejtë me reformën zgjedhore. Jo thjesht për të përdorur një kusht si qarku I fierit, këshilli I qarku të fierit për të miratuar reformën në drejtësi, jo. Reforma zgjedhore është po aq e rëndësishme, në mos më e rëndësishme se reforma në drejtësi. Po ju bëj një shembull shumë thjesht. Nëse reforma në drejtësi nesër deputet kriminal të cilët qëllojnë me pistolet dhe plagosin apo vrasin njerës, apo trafikojnë njerës, do t'i dënoj dhe më pas eventualisht ata nuk do të futen më në parlament, në vitin 2013, duke shfrytzuar boshllëqet e procesit zgjedhor, kryeministri Rama me firmën e tij futi në parlament kriminal. Kriminal të cilët në vitin 2014 nënshkruan projekt ligj për ndryshimin e këshillit të lartë drejtësisë. Trafikant qenësh njerëzore, të cilët kanë lënë detyrën e parlamentarit nën presion ndërkombëtar, kanë bërë propozim për ndryshimin e ligjit të këshillit të lartë drejtësisë. E imagjinoni këtë? Një kriminal I dënuar të propozojë që ndryshohet sistemi I drejtësisë? Ju e keni luftuar dhe përmjet dekriminalizimit të gjithë. Po, po atëhere e zvarritën ligjin deri sa I pastruan sa mundën këta kriminel, kurse tani kanë zvarritur reformën zgjedhore në mënyrë që sot të futemi me sa më pak ndryshime në kodin zgjedhor të futemi në zgjedhjet e ardhshme.
Platforma e Partisë Demokratike është shumë e qartë. Vendos rregulla të forta për financimin e partive politike, për procesin mediatik, po të mbulim mediatik, për kriminalizimin si korrupsion të shitbjerjes votës, dhe një numër proceses, rregullash të tjera në procesin zgjedhor, në mënyrë që këto lloj fenomenesh të cilët po shpërthejnë nga kanalet, nga pusetat e kësaj qeverisje, të marrin rrugën që i takon kësë tiloj pisloku. Procesit dhe kriminalizimit. Ka dështuar? Ju besoj e keni parasysh që kritika që i bëhet rregullit Shqipërisë është që i ka ligjet e mira, por nuk zbatohen. Ky ligj në fakt filloi të prodhonte efektet e tij pa u miratuar ende. U mbajti pezulluar kur pan çfarë ishte drafti i cili gjeti mbështetjen e plotë Bashkimit Evropian dhe të Shtetit Bashkuar. Dhe ky draft u paraqit në shtatorin e vitit 2015. Edi Rama e bllokoi deri në dhjetor dhe i përzuri këta deputet. I hoqi. I çoi me funksione të tjera. Dhe i hoqi nga parlamenti. Të tjerë i hoqi, i çoi nëpër bashki apo po themi i gjeti zgjidhjen. Kemi rastin e vëllezërve Froku. Pjesë e aleancës qeverisë, njëri e humbi sepse e humbi mandatin për shkak se dha dorëheqjen formalisht para se ligji të hynte në fuqi sepse kishte kryer vrasje në Belgjikë, hetohet sot për një krim të rëndë. Do kryer në Belgjikë. Ndërkohë që vllai tjetër, që duhet merrte funksionin, ishte dënuar me burgim të përjetshëm, ishte ngritur trari një ditë më përpara nga vetë qeveria. Ju e dini shumë mirë që një ditë para se sa ai të dënohesh, ka qenë shoqërinë e kryeministrit i fotografuar. Dhe ky do të merrte postin e vllait të tij. Pra dy do ishte një sekuencë kriminale në përfaqësimin parlamentar me dijen dhe vullnetin e plot të kryeministrit. Por ta shmangur efektin e ligjit, bën një shkelje të kushtetutës. Zëvendësuan pa kryer procedurat me një deputet e femër. Në fund rëndësia që nuk ka kryer në parlament, nuk ka rëndësi. Tani ç'po ndodh? Po ushtrojnë të gjithë kontrollin e tyre mbi institucione si Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, apo institucionet të tjera që janë të përfshirë nga ligji në procesin e verifikimit për të vonuar maksimalisht kontrollin, hetimin dhe më pas largimin. Kjo do ndodhë. Kemi rastin e kryetarit bashkisë Kapajës. Vazhdojnë ende detyrën. Vazhdojnë ende detyrën, madje u hoqi arresti i shtëpisë, është sot në detyrë, shkon për ditë në funksion, ndërkohë që është një dokument që vërteton dënimin e tij për përdunim në Itali. Mjafton kaq. Jo fakti që ka të dhëna që i pranon dhe vetë, që ka qenë në ndjekje penale, por nuk e kujton në fakt. Haron çdo gjë, zotëria, që është i ndaluar dhe në shtete të tjera për arsye të tjera, të dhënat nga organet e specializuar dhe nga shërbimet e partnere, rezulton që ai është i dënuar edhe ka dënime për trafiqe, por kjo mbetet për t'u provuar, ama vazhdon në detyrë. Gjëja më e thjeshtë që mund bëj sot kryeministri, ja lejon ligji është dhe kushtetuta, ta shkarkoj më një herë. Mos harrojmë, në momentin kur doli certifikata në e këtij dënimi në publik, me i postim në rrjet social, të shkruar ndoshta nga tjerë, po në emër të këtij personi, e pranoi katërcifërisht atë që kishte ndodhur. Kjo por mos merremi me raste, vetëm raste specifike. Kjo tregojnë një vullnet në vazhdimësitë e Diramës. Bllokonte, mohonte faktin kur e pranoi, bllokonte procesin politik. Më pas bllokoi miratimin e ligjit, dhe tani që ligji është i miratuar, bllokon zbatimin e tij.
nuk I shpëtojnë. Ligje është aty, këta një nga një do kenë fatin e kësaj. Në një efekt shumë I madh është zbatimi dhe Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian janë duke kërkuar me shumë forcë në këtë moment që ligji të aplikohet me ashpërsi në zgjedhjet e vitit 2017. Me që përmendë Shtetet e Bashkuara, si do ndikojnë zgjedhjet në vendin tonë? Kemi zotin Trump tashmë. Së pari fitues këtyre zgjedhjeve. Së pari ato zgjedhje ishin një celebrim I një procesi demokratik jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm, jo thjesht se ka një element tjetër shumë të rëndësishëm. Pra në Shtetet e Bashkuara tashmë ka fituar e djathtë. Është jo vetëm presidenti Trump, por kontrolli I plot tashmë në Kongres nga Republikanët. Pra e djathtë dominon politikën e Shtetit Bashkuar. Dhe ky është një gur I mbar I madh në nivel botror me ndikimin që ka dhe në Shqipëri pra që sa ka ndikim. Por ama është një percepcion I fort edhe sepse është një fitore e cila theu skemat dhe ishte një lloj ishte një proces dhe një rezultat I cili dha përgjigje establishmentit të politikës amerikane, po dhe me gjërë që nuk ja vënë veshin asaj që zhvillohet, që krijen në pasqyrë dhe mendojnë se çdo gjë është në rregull atë në atë, po themi kullën e tyre të fildisht, por në fakt qytetarët kanë halle të cilët zgjidhen në mënyrë konkrete dhe ky president I zgjedhur u I bëri apel pikrisht këtyre halleve të qytetarëve amerikanë. Ndoshta ne kemi pasion që të meremi me... Ju vete prisin të fitoren e Zotit Trump? Unë në fakt, prisja sigurisht një rezultat ngusht, vetë. Nga nga tjetër, kisha një loj pritshmërie për fitoren e ti jo nga preferenca, thjesht, sepse gjithsesi mbet një kandidat që ka, po themi, problematikat e ti, ashtu siç edhe kandidatet tjetër. Por, po çështje, domethënë nuk më shtrohet mua çështja për gjykuar kandidatët në mënyrë specifike. Por qartazi duke një lloj ignorimi qoftë nga sondazhet që bëheshin I një shtrese të popullatës amerikane, e cila nuk është ajo shtresa e cila preket lehtësisht nga sondazhet. Kapet nga sondazhet, por hauzi ka reale. Ndoshta ishte rasti për të thënë kur sondazhet dështuan me sukses plot. Dështimi është klamoros. Dhe sot kemi këtë situatë. Por ajo që është e rëndësishme, mësimi I madh është pranimi I po themi I procesit nga pjesa më e madhe. Sigurisht një elementët që po themi, nënvizohet me të madhe qofte në përmedjat botërore apo edhe në ato amerikane, është ndërprerja efekteve edhe ndikimit, po themi, të Soros dhe, po themi, të gjithë establishmentin që I ka pas. Me gjithë impaktin që kjo mund të ketë në Shqipëri. Por, ajo që duhet nënvizuar, pra pa bërë më tej spekulimin në lidhje me çdo të ndodhë me Shtetet e Bashkuara, tashmë ata e dhanë leksionin e demokracisë. Është punë e tyre tashmë që të ecim në rrugën e tyre që na hap rrugë shteg për gjithë ne të tjerët. Por më intereson çfarë ndodh me Por ajo që është shqetësuese është po themi sharlatanizmi me të cilën kryeministri shqiptar u bë vegël e procesit politik zgjedhor amerikan thjesht do të thonë në një mënyrë fare se mercenare për të bërë deklaratat të cilat leti bënte nga shtëpia e tij si privat, si qytetar I thjesht, por të mos investonte kredibilitetin e Shqipërisë dhe të politikës shqiptare, ka shenjë alatit pa. Dhe kjo, për te efektit që ka kjo lloj sjellje, për te diskreditimit ose dëmtimit që I bën politikës tonë të jashtme, dhe kryeministri është, po themi,
përfaqësuesi maksimal i politikës aktive edhe në politikën e jashtme, tregon një papjekuri dhe një amatorizëm shqetësus të kryeministrit, dhe shqetësus sepse është kryeministri. Nuk po flasim për zyrtar të një niveli të thjesht ambasador që bëjnë deklarata të cilët më pas kanë vlerën e tyre relative. Po flasim për kryeministrin e Republikës së Shqipërisë. A do ketë impakt zgjedhjeshëm këtë gjë zotë Bylykbashi? Nuk i dha asnjë, nuk e nderoj, po themi, askënd në Shqipëri me ato deklarata të mund. Si do ketë impakt në zgjedhjeshëm? Do ndikojë? Atëre hallet tona i dim ne më mirë se kush do tjetër. Dhe shqiptarët e din shumë mirë që përtej atyre rreshtave të shkruar me delikatesë në deklarata apo në raporte të Komisionit Evropian apo kujt do tjetër, shqiptarët e din shumë mirë problemin e drogës që po i mbyt. Të kriminalitetit që ka kapur politikën, jo vetëm ka kapur, po themi, nëpërmjet paras apo raporteve apo shantazhit, por tashmë është pjesë e politikës, kriminalë që janë pjesë e politikës. Jo vetëm korrupsioni, jo vetëm zgjedhjet të cilët nuk i japin shqiptarëve, kështu siç kanë plan kjo qeveri, nuk i ofron shancin për të për respektim të lirisë së votës, dhe ne këtë do t'ia thyejmë këtë pa diskutim. Si? Gjëja do të jetë shumë planshe. Por teja sa që do bëjë opozita, do të jetë po aq e ashpër, domethënë vëmendja e Bashkimit Evropian dhe zgjedhjet janë pjesë e kushtëzimit për hapjen e negociatës. Ashtu si që është lufta shumë më e fortë se sa deri më sot, Bashkimi Evropian në raportin e tij është i pakënaqur me nivelin e luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Dhe ky krim i organizuar është vektori kryesor i trafikut gjigant të drogës. Një vend ku vetëm 17% e territorit sipas Guardia di Finanza, aq kanë parë ata, është pesfishuar sipërfaqja e mbjell. Po mos harrojmë që kjo sipërfaqe e mbjell është mbjell me atë farën e famshme vietnameze që prodhon 3 herë prodhim në të njëjtën hark që bën një bim normale e kanabisit, dhe është turp i madh që shqiptarët po mësojnë tashmë edhe rregullat e agrikulturës së kësaj bime kriminale. Pra volumi i drogës dhe i parasë që ke prodhon është jashtëzakonshëm. Në fakt, Partia Demokratike tani ka shndruar në qendër. Nuk ka nevojë sot për të lexuar sondazhet në Amerikë për të kuptuar shqiptarët se në çfarë halli janë këtu. Por vala e ndryshimit atje, percepcioni që e krijon, sigurisht që prodhon ndikimin e vet. Por me siguri do të ketë një forcim të fokusit në mënyrë natyrale të politikës amerikane, tani që zgjedhjet fillojnë të shkojnë, dekantojnë drejt një krimit, një, po themi, ekzekutivi të ri atje, drejt një vëmendje shumë, pse, për një arsye shumë të thjeshtë, Shqipëria është antare e NATO-s. Dhe si thoshte një analist me Z në një nga mediat prestigjioze të Washingtonit, NATO-ja është aq e fortë saç është e fortë halka e saj më e dobët. Duke u referuar si halkë e dobët Shqipërisë. Vend antar, thoshte analisti, për cilin jemi angazhuar që në rast lufte ushtarët amerikanë vriten. Por që nga ana tjetër është bërë një parajsë e drogës ku gëlon me shumë mundësi edhe terrorizmi islamik. ISIS, sipas burimeve të këtyre agjencive, mendohet që ka filluar të marrë kontrol mbi plantacione për të financuar operacionet e tij terroriste. Në kombinim me krimin organizuar, sigurisht që kjo përbën një potencial të rrezikshëm për aleancën. Pra, kjo lloj sjellje e papërgjeshme këtij kryeministri, ku drogën dhe paran që e prodhon, ekonomia kriminale që e prodhon, e përdor si qetësues të halleve të shqiptarëve, në mënyrë që të qarkullojnë më shumë para e tjerë, boll që të mos duken të gjitha zullumet e tjera që ai bën me shpenzimin e parasë publike.
Këto nga ana tjetër po sjellin me shpejtësi një efekt dramatik në lidhje me kredibilitetin e Shqipërisë si jo, si antar i një aliance, por edhe rrezikun publik që ne po prodhojmë për rendin publik në vende të tjera. Holanda po ngre njësi speciale në qytete të ndryshme për të goditur krimin organizuar shqiptar atje. Që do të thotë, ne po eksportojmë strukturat kriminale në për këto vende. E njëta që po ndodhë në Itali, me problemet mëdha e tjerë. Pra, po bëjmë problem për të tretët. Dhe jo më kot, e gjithë kjo po shoqërohet me një numër mediash nacionale në vende ndryshme, si që janë Rai, apo gazeta prestigjioze në vende të tjera, të cilët po mbulojnë në mënyrë të rregull tashmë bëmat e trafikut të drogës. Me gjithë këto që përmendët deri tani, zoti Bylykbashi, sa të rrezikuara janë zgjedhjet e ardhshme në vitin 2017? Paraja, problemi më i madh sot është paraja e jashtëzakonshme kriminale e drogës, po edhe korrupsionit të madh, tendra skandaloz të drejtë për drejtë, të cilët i marrin po ata klient të kryeministrit, i marrin me vlerën maksimale, sepse nuk ka konkurrencë, janë rregullisht me një konkurrent, pra i marrin në mënyrë të përcaktuar. Dhe shqiptarët që shohin miliona, qindra miliona euro të parave të taksave të tyre, u rrisin përsëri taks tani me buxhetin e ri. Dhe këto shkojnë pastaj më pas për të financuar lukse qeveritare, korrupsion qeveritar, por kjo para e kombinuar me paran e jashtëzakonshme të drogës është një risk shumë i madh për zgjedhjet. Sigurisht që kjo nuk merr në llogari reagimin qytetar. Kemi rastin e bashkisë Tibrës. Reagimi qytetar është tillë që të japi efektin e ortekut pavarësisht asaj që duket si moti mirë mbi sipërfaqen e borës. Poshtë po shkrin. Dhe to 7 muaj do të jenë gjithmonë më përcaktuese. Opozita do të bëj punën e saj që kjo të krijoj efektin e saj. Të shkojmë drejt një rezultati i cili e përmbysë qeverinë. Do të thotë edhe protesta në tavë? Zgjedhjet e Dibrës ishin prova katërcifrisht e mekanizmit kriminal për fitimin e zgjedhjeve. Vetë fakti që Partia Demokratike u zhvendos me të gjitha bateritë e saj atje e detyroi qeverinë që të angazhonte maksimalisht skemën kriminale të blerjes votës nëpërmjet parave të drogës. Dibra në mënyrë të jashtëzakonshme këtë vit ishte mbjell me drogë nga maja, nga një cep në cepin tjetër. Komuna si ajo se Lishtës për shembull, që më parë një viti ka fituar Partia Demokratike, kësaj radhe ishin përmbysur sepse ishin e tëra mbjell me drogë. Operacioni policor një javë më pas që dukesh një lloj reprezalieje, ku kapën rreth në mos gaboj 8000 bim narkotike, edhe pse në këtë komunë që flasim, edhe pse kryeministri kishte deklaruar pak ditë më parë që aty nuk kishte edhe një fije cannabis sativa, pak ditë më pas policia tha kishin kapur rreth 8000 bim, në mos gaboj. Goditja ishte bërë në një zonë që kishte rezultatin më të lartë Partia Demokratike. Pra ishte një goditje represive, selektive. Sepse është kriminalizuar tashmë, po kriminalizohet tesuti i shoqërisë. Fshatarët po ngatrohen për ditë më tepër në këtë, sepse e shohin që është policia nga pas. Një fshatar në një intervistë për Rai 3 pranonte që 40 euro i merrte polici, 60 euro i mbeteshin atij. Pra, lidhja kriminale e policisë dhe politikës me krimin, kjo simbioz shumë e rrezikshme është faktor kryesor, por shqiptarët nuk mund të, themi, ta shtyjnë gjatë këtë lloj situate. Çfarë do bëni ju si Partia Demokratike për ta shkatërruar këtë simbioz? Atëre, e para, sigurisht që Partia Demokratike do të ndërmarrë të gjithë hapat e saj, përfshirë protestat, përfshirë qëndrimin tonë në raport me parlamentin. Aktualisht, ne për shembull, ne nuk i votojmë ligjet që kalon kjo qeveri dhe do të shihet më pas për shkallëzim. Në kuptojnë një bojkot?
Total. Ajo është moment vendimarrje e forumeve për kancer. Nuk më takon mua që në mënyrë individuale të parapri vendimarrje që bazohen mbi diskutim të gjerë. Ajo që diskutohet sikur janë konflikte dhe përplasje brenda po themi partisë apo grupit parlamentar, në fakt janë debate shumë të shëndetshme në thelbin e tyre për qëndrimet që merr Partia Demokratike dhe rrugën që ndjek. Dhe më pas është ai vendim që merret dhe ecet përpara. Kështu që ne ja lëm këtyre forumeve që të shohim kush janë hapat që do përshkallëzojmë më tepër situatën për ta bërë këtë qeveri që të bjerë. Sigurisht që zgjedhjet të jenë të lira dhe të ndershme, ka një do të kishte një zgjidhje, me një zgjidhje të vetme do kishim garanci shumë të madhe, që do të ishte rënja e kësaj qeverie dhe zhvillimi i zgjedhjeve nga qeveria teknike. Do të garantonte që ky ministri i brendshëm që është kokë këmbë lidhur me këto afera kriminale, janë denoncuar tashmë lidhjet e tij me eksponentë të trafiqeve të drogës, ku edhe makina ti është përdorur, domethënë me dijen e tij në këto nga persona të tillë e të tjerë. Me sa po thoj, po thoni për zgjedhje parakoshme. Jo, unë po flas për po qeveria teknike, jo domosdoshmërisht flet për zgjedhje parakoshme. Tani 7 muaj janë vinë zgjedhjet dhe ajo që është rëndësishme është përgatitja një procesi zgjedhor i shëndetshëm. Por një proces zgjedhor i shëndetshëm nuk mund të zhvillohet kurrë me këtë ministër të brendshëm, me këtë kryeministër. Kështu që nëse ju kërkoni një zgjidhje, po e bllokon më mirë është kjo. Zoti Rama, flasim për reformën zgjedhore? Po, po. Në mënyrë të qëllimt i dedikoi të gjitha energjitë vetëm tek reforma drejtësi. Nuk është se ai beson tek reforma drejtësi. Në momentin kur reforma drejtësi bëhet efektive, nesër SPAK, pra Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion, Gjykata e Posaçme Antikorrupsion, Byra Kombëtare e Hetimit, fillojnë punën, ministrat e tij janë hall të madh. Ai ka ministra të cilët, siç thuhet në korridoret e organeve të drejtësisë, nuk i mbyllet më dosja fizikisht. Aq plotësh. Dhe voluminozën. Kështu që a i bën çdo gjë që ndërkohë për piqet i mbush mëndi shqiptarë që do në i reformë drejtësi, është i pari që të merrohet. Tentativa është në përmjet vetingut, po themi, që të heqë që të gjithë qytetarë që a i nuk do, të lërë ata që a i do, të mbush i pjesën e zbrazur me qytetarë që a i preferon, ka një qëllim të madhë. Kapin, jo thjesht politike për logaritë Partisë Socialiste. Jam i sigur që ka shumë kolegë socialistë që nuk do të adonin kapin politike drejtësisë, sepse e kuptojnë kanë dhe një vizion çdo të thotë ndarja e pushteteve dhe pavarësia e gjyqësorit. Janë shumë më politikan dhe më socialist të ndershëm se sa është Edi Rama, politikan dhe socialist. Dhe u dhëm Shqipëria dhe parimet kushtetuese njësoj sa që na dhëm dhe ne demokratë. Pra, kjo është një histori interesi kapje nga ky kryeministër. Pse? Me këto zullume që ai po bën tani, nuk e ka të thjesht që mbasi të humbas pushtetin, do të kaloj një jetë qetë më pas. Sepse organet specializuar një trajnim shumë të fort nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, si që janë Prokuroria e Posaçme Antikorrupsion, nuk do të ulën, po themi, hapësira të mëdha dhe jetë të qetë kryeministrit dhe ministrave të tij, apo elementet të tjerë të korruptuar rrotull tyre. Kështu që vënja gjyqtarve që ai do, është një investim 20 deri në 30 vjeçar, pra kohë zgjate që qëndron detyrë një gjyqtar. Një investim afatgjatë në imunitet de facto gjyqësor. Me që do të jenë gjyqtarët që i ka vënë ai, ai ka shpresën që këta gjyqtar nuk do ta dënojnë. Është pezulluar për momentin. Po pezullimi është shumë i përkohshëm. Pezullimi ka të bëjë me zgjidhjen nga gjykata kushtetuese të disa elementeve të ligjit, jo të gjithë ligjit, të cilët janë qarta zi antikushtetuese, në momenti kur ikin ato, ligji hyn në veprim, sistemi fillon e ngrihet, dhe brënda një periudhë të shkurtër gjithsesi, sistemi drejtësisë do fillojë të prodhojë efektet tjera.
derisa shqiptarët të shohin një drejtësi të thjesht, funksionale, të pastër, pa korrupsion, efikase në shkallën e parë, në gjykatën e Durrësit apo në gjykatën e Tiranës, do duhet ende kohë. Do thotë që kjo reformë ende nuk i përmbush pritshmëritë e qytetarëve të thjesht. Durrësaku i thjesht nuk i intereson se sa organe ka sistemi drejtësisë. Nuk i intereson fare. Pse duhet shpenzoj një dursak i thjesht para nga taksat e tij për të paguar zyrtar pra fund në organet e qeverisë sistemi drejtësisë. Jo, i duhet një gjyqtar dhe një prokuror i ndershëm atje të cilët japin drejtësinë thjesht dhe shpejt. Pa para. Kaq i duhet. Kur të shkojmë për një çështje prone, të mbarojmë punë shpejt. Kur të shkojmë për një çështje takse, të fitojnë ata përballë padrejtësisë dhe abuzimit të organeve tatimore, e tjerë më radhë, këtë kërkojnë qytetarë. Nuk duan dinë ata kush është KLG-ja, KLP-ja, ILD-ja, e tjerë. Unë i di çdo thot. Po t'ja shpjegoj, ç'është këshilli lart gjyqësor, këshilli lart i prokurorisë, inspektori lart, askush nuk i di. Nuk është. Pra, nuk është prioritet i shqiptarëve. Shqiptarët, mos e kërjo. Ëh, ndërkohë që Edi Rama investon tek kjo, por hallin e ka që nëpërmjet futjes së elementëve antikushtetues në ligjet që zbatojnë reformën drejtësi, qartazi, kjo do të prodhojë një goditje në gjykatë kushtetuese, që do të thotë do të çojë një lloj vonese në fillimin e reformës së drejtësisë. Nëse Edi Rama i bënte me ne, me konsensus, pa këto elementa antikushtetues, ne sot do të kishim vettingun në funksionim dhe do kishim gjyqtarët dhe prokurorët e parë ndoshta që po lindin detyrat e tyre për shkak se ishin konstatuar me probleme. Është e qëllimshme kjo zvarritje. Në gjykimin tonë është e qëllimshme. Edi Rama është i fundit që ka interes për një reformë drejtësi. I intereson vetëm aspekti mediatik i saj, që ta shes tani si aspirin, si një kortizon që i qetëson simptomat, por në fakt nuk e don për asnjë sekond. Zoti Bylybashi, me qenit tek dy komisionet i reformës gjethore dhe reformës drejtësie, a mund të bëheshin paralelisht të dyja, sipas jush? Absolutisht po. Dhe ishte imperativ që të bëheshin të dyja. Është imperativ të bëheshin të dyja se ja ku jemi sot, që koha për të bërë një reformë zgjedhore është në minimumet e saj në mos ka mbaruar. Sot mundet të bëhen ndryshime, për shembull, ç'mund mund të bësh ndryshime për të trajtuar rekomandimet për listat e zgjedhjes, kur listat e zgjedhjes fillojnë pas një muaji. Pe i bie që të prishet procesi ose të stopohet procesi sepse Edi Rama e vonoi reformën zgjedhore deri në dhjetor. Ishte e qëllimshme që nuk i dha asnjë lloj hapësire kohore reformës zgjedhore, duke transferuar të gjithë energjinë dhe fokusin dhe vetëm ke reforma drejtësi. Reforma drejtësi mund të asqoj Edi Rama në burg dhe minëse ti mbas sa vitesh. Por një reformë zgjedhore që garanton standarde, mund të çojë të paktën në shtëpi Edi Ramën nesër, mbas një viti, domethënë në qershorin që vjen. Me sa po kuptoj unë sërish do shkojmë me këtë kod elektoral ose të arsh. Unë uroj që ne të kemi hapësirën për të punuar dhe për të bërë të paktën një pjesë të rëndësishme të ndryshimeve. Deklaratat për fat keq të përfaqësuesve të Partisë Socialiste kanë qenë të tilla që kanë shkuar, kanë goditur pikërisht themelet e platformës së reformës që ne propozojmë. Së fundmi, pas një tamtami të bujshëm se do të prodhonin amendamente në përputhje me rekomandimet, kanë prodhuar një numër qesharak amendamentesh, ndërkohë që vetëm rekomandimet janë 53 të paprekura. Është e paprecedent që rekomandimet e dy parzieve të mos trajtoheshin. Kemi rekomandimet e vitit 2013 dhe rekomandimet e vitit 2015. Së bashku janë 53 rekomandime të cilat kërkojnë volum pune. Nuk janë trajtuar asnjë? Zero. Dhe ky është pa precedent, nuk ka ndodhur kurrë. Jo vetëm nuk ka ndodhur kurrë, dhe në kohën kur ne ishim qeverisje kishte gjithmonë reformë drejtësi dhe zgjedhore dhe ka qenë gjithmonë konsensuale, i vitit 2008, vitit 2012. Por kjo qeveri ka shkelur një angazhim ndërkombëtar Shqipërisë. OSBE-ja, samiti i 99-ës i Istanbulit i OSBE-s, i kërkon Shqipërisë dhe gjithë vendeve anëtare që ti trajtojnë rekomandimet me njëherë pa humbur kohë.
Jo, kjo nuk ka ndodhur, por e kanë çuar në atë pikë, ku rekomandimet do të fillojnë të trajtohen ndërkohë që kanë filluar përgatitjet zgjedhore. Dhe kjo mund të ndikojë negativisht procesin. Pse e bën këtë Edi Rama? Po Edi Rama nuk ka në asnjë sekond një rekord pozitiv me zgjedhjet. Në vitin 2000 u shpartallua procesi vetëm që të zgjidhesh. Në vitin 2003, 1/3 e qendrës së votimit të Tiranës u shpallën pa vlefshme, sepse u shpartalluan kutitë e votimit. U përsërit 1/3 e Tiranës në 2003. Në 2007 bëri çmos, bllokoi zgjedhjet, shtyu dekretin e presidentit, vetëm e vetëm që të garantonte një rrëmuj ku ai të fitonte në 2007 të mbante pushtet. Në 2011 pretendon të fitonte duke lënë 763 vota të panumruara, ishin të panumruara aty. Do të t'i groposte ato, një pjesë diçka më pak se gjysmë ishin të tijat, vetëm e vetëm se donte fitonte me 10 vota kur ishin hedhur rreth 300.000 vota të qytetarëve të Tiranës. Është alogjike, nuk ndodhet në asnjë vend të Bashkimit Evropian apo në Shtetet Bashkuara. Kjo që kërkonte ai. Pra, ai zgjedhjet i ka një fobi maksimale nga krahasi zgjedhjeve. Dhe ku më mirë se sa për te që ta bllokojë procesin e reformës. Sigurisht që ligji kodizor që është sot konsiderohet në standarde të larta për zhvilluar zgjedhjet demokratike. Këtë e thotë të diri. Por kreativiteti kriminal shpeshherë i këtyre ustallarëve që kanë qëllim të fitojnë zgjedhjet me çdo kusht, pavarësisht çmimit që paguhet më pas, është i tillë që kërkon ndryshime. Listat hapura, kemi thënë. Kjo është një temë e ngritur nga parti politike apo parti politike të vogla dhe edhe nga shoqëri, nga shoqëria civile, po themi nga NGO të caktuar. Së pari, ky është një element kushtetues. Kushtetuta përcakton qartë që sistemi nuk i ka listat të mbyllura. Ju vetë, jeni përbën... Për zotë i Blybashi? Unë, pre them këtu, se unë nuk kam asnjë lloj problemi për këtë, unë nuk jam për listat e hapura sot. Për kundër asaj që mendohet, listat e mbyllura janë një instrument shumë i mirë për të filluar proceset demokratizimit partive politike. Do thoni si ka mundësi. E përqendron, për zotë i Blybashi. Është pikrisht kjo. Është pikrisht kjo. Nuk ka përqendrimi, përqendrimi në duart e, dhe kjo nuk ka ndodhur sot, ka filluar në 2009, le të themi, mirë. Përqendrimi në duart e një leadershipi politik. Pushteti i madh shpeshherë të djeg duart. Është pikrisht kjo listë e mbyllur që sot ka transferuar të gjithë kritikën dhe sulmin për kriminalizimin e listave socialiste tek Edi Rama. Pra ishte përgjegjësia e tij, ishte targeti i për të vënë firmën. Vurja i kriminalet në listë, sot të gjithë e kanë gishtin tek Edi Rama. Në këtë sens, nëse do të ishte, nëse do të ishte me zgjedhjet me lista të hapura, kriminal si ata që kemi parë në listat e PS-së do t'i vinte në fund dhe nuk do të kishte nevojë të përjashtonte gra që ata të ngjiteshin dhe të futeshin në parlament. Por këta do të vidhnin votën brenda për brenda partisë vetëm për ti për më sipër. Do ndodhte gjithsesi sipas. Në mënyrë absolute. Do ishin sërish parlament. Se ky është një fenomen që kritikohet në nivel ndërkombëtar si një rrezik që prodhojnë listat e hapura. Konflikti dhe gara shpeshherë pandershme brenda për brenda partive. Por nëse në Belgjikë apo në Mbretërinë e Bashkuar, nëse Mbretëria e Bashkuar ka tjetër sistem, partitë politike janë shumë solide dhe morali është shumë i fortë. Në Shqipëri, partitë politike nuk janë solide dhe morali është në nivele të ulta, shpesh. Atëherë, ç'ndodh? Pikrisht ky presion do të bëjë që do rritet kërkesa gjithmonë më e fortë e bazës që kryetari i partisë mos të katapultojë nëpër lista, në çdo parti, po themi. Individ të cilët nuk kanë lidhje me një qark caktuar ose nuk kanë profilin që i nderon, po themi bazën e partisë përpara zgjedhjeve, pra dal nga dal do të shkojmë drejt, po arrijmë
është anoncuar tashmë nga Partia Demokratike që 35% e listës do të jetë nga Forumi Rinor, dhe Forumi Rinor do të zgjidhet nëpërmjet votimesh të brendshme, votime primare. Pra do të jenë vetë forumi që do të përcaktojë kush do të jenë kandidatët dhe renditja e tyre që do të pas, më pas do të hyjnë listë. Pra ka filluar një element demokratik pikërisht për kësaj. Përdor se ka filluar diskutimi për listën e zotit Bylykbashi. Jo, është ende, është ende. Pra, në, që ta mbyll me një fjalë tjetër, është ende herët për kushtet e Shqipërisë ku paraja dominon edhe procesin zgjedhor, që të futen ky lloj instrumenti lista apo. Unë më pas do të isha për version madje edhe për votim majoritar. Sa kohë zgjedhjet janë zgjedhje dhe nuk janë blerje banale votash. Ndërsa përsa e përket listave besoj është ende herët për diskutuar për këtë, është një proces politik i cili maturon me tempet e tij. Sigurisht që afatet e prezantimit të listave janë shumë më vonë, unë vetë preferoj që të dalim maj do kemi një panoramë. Unë do të preferoja vetë, gjithmonë kam preferuar dhe kjo nuk është sekret, që të jenë emrat e kandidatëve të jenë publik shumë herët, përgjegjësi të merren më shpejt, dhe lidhja e kandidatëve me elektoratin të filloj më herët se sa 30-40 ditët të fundit të fushatës. Por, për te preferences time, këto janë procese politike që shkojnë një traditë të caktuar dhe po themi rrethana të caktuara, kështu që unë e pres me qetësi këtë proces, e rëndësishme është ajo që neve të fillojmë një organizim dhe ti në rastin tonë, në Durrës, të japim një fytyrë tjetër të PD-s dursakve. Ndalim tek çështja e fundit, zoti Bylykbashi, tek koalicionet e ardhshme. Zoti Basha pa kohë më parë është shprehur që koalicioni do jetë gjithë përfshirës, do të nënkuptuar edhe element nga e majta. Çfarë nuk kupton me këtë? Sigurisht që koalicioni është instrument shumë i rëndësishëm në garën zgjedhore. Është një instrument jo vetëm kushtetus, por unë ndër të tjera gjatë punës që kam bërë në reformat e zgjedhore më parshme, jam kujdesur që koalicioni i madh të jetë një instrument i rëndësishëm zgjedhor. Jo vetëm një koalicion gjithë përfshirës dhe i madh jep shanse më të mira për vetë, po jep dhe një vizion ose një frymë tjetër. Sigurisht që ka forca të cilat në momentin që i kur i përputhen, po themi, vijave tona politike apo parimeve tona janë të mirë pritura të kontribuojnë. A nuk kupton kjo edhe një koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Ajo është një çështje, Lëvizja Socialiste për Integrim është një aktor i rëndësishëm në politikën shqiptare, po sot është ai që mban në pushtet Idi Ramën. Çdo ditë që Lëvizja Socialiste për Integrim mban pushtet Idi Ramën, merr një kosto në opinionin publik për këtë. Po është po aq fajtore sa Idi Rama. Për te kusureve të veta ka dhe këtë. Sigurisht që ka marrë qëndrime publike, si që një rast në lidhje me reformën drejtësi, në reformën kushtetuese në drejtësi, është një shumë rëndësishme. A është një arsye kjo që sapo tha që ta braktis Zoti Rama në momentin e fundit, siç ndodhi në Partinë Demokratike në 2013? Jo, këtë është komplet çështje të koalicionit qeverisës. Ne nuk e varim shpresën tonë tek ç'ndodh me ta. Ne punojmë për mandatin e qartë tonin. Sigurisht në fund fare, mençuria politike kërkon leximin e rezultateve dhe të votës qytetarëve. Që do të thotë, mbas zgjedhjeve mund të shohim kush janë hapësirat për të vazhduar më tej. Dhe kur nuk ka hapësira, zgjedhjet janë përsëri aty. Zgjedhjet janë zgjidhja e ankura më e mirë për problemet e demokracisë. Ndërkohë, besoj që Partia Demokratike e ka shumë të rëndësishme që ti drejtohet zgjedhjeve me një fytyrë të qartë, të pastër dhe e bazuar tek parimet dhe po themi kolonat morale. Kush i afrohet këtyre parimeve, që dhe ne kemi sfidën që ti garantojmë këto parime, është i mirëpritur në koalicion me ne. Sigurisht që
do të bëhen gjykimet përkatëse përpara zgjedhjeve apo në lëndim të votës pas zgjedhjeve. Nuk jam unë, nuk më bëj orakullin sot dhe s'parashikoj. Këto politikë janë shtuar edhe partia e zotit Blushi, zoti Bojaxhi. Zoti Duka ka ridimensionuar Partinë Agrare në listë. Jemi në kushtet e një volatiliteti të madh të themi të skenës partive të vogla në Shqipëri. Ndoshta kjo vjen edhe për shkak se partitë e mëdha janë përpara krize, jo vetëm në Shqipëri. Kjo është në të gjithë botën. Ajo që ndodhi në Amerikë është një element që edhe provon këtë. Brexit është një provë tjetër. Fitore e partive të Cinque Stelle në Itali, Podemos në Spanja, apo Siriza në Greqi, tregojnë që në këtë situatë krize globale të fragmentuar në vendet, ka elementet të cilët dalin gjithmonë këto elementet shtesë. Dhe demokraci, kushdo është i mirë pritur kur fillon dhe kontribuon, që o Zoti Blushi, apo të tjerë. Zoti Duka, partner në koalicionin tonë. S'po përmendni Zotin Bojaxhi? Ja, dhe Zoti Bojaxhi ka rolin e tij në këtë gjë, domethënë. Ajo që unë mendoj është një gjë tjetër. Shqiptarët kanë nevojë për alternativa politike më shumë se sa për pafundësi partisë politike. Është interesante që njerëz të cilët përpiqen shpeshherë të kritikojnë establishmentin politik, gjë e parë që bëjnë është krijojnë parti tjera. Edhe shpejt për te emrave që vënë, fillojnë dhe profilizohen njësoj si gjithë partit e tjera. Unë uroj gjitha këtyre partive që të kenë një sukses dhe këtë sukses të kenë bazuar jo tek, po themi, pazaret e vogla, por ta, ose ke shantazh i vogël, por ta kenë ke, po themi, fetat caktuar të rrëtarë që besojnë një politik të shëndosh. Pa e që gjykoj unë që i mungon shqiptarve sot, është mundësia e tyre për të shprehur drejt për drejt për politikat në këtë vend, që do thotë referendumi. Për te referendumit të plerave apo referendumit të tjera, disa herë, parikish, Partia Socialiste në vitin 2000 ka miratuar një ligj vrasës për referendumet. Është pjesë e kodit zgjedhor, dhe nga 2000 deri më sot nuk ka ndryshuar kurrë. Tentativa fundit është bërë në vitin 2008 për të ndryshuar dhe Partia Socialiste atë kohë refuzoi që ta ndryshonte. Për arsye pragmatiste të momentit, nuk kishin lidhje me referendumin vetë. Për kuriozitetin, çfarë diskutohej që ndryshoi aty? Të rishikohesh atër. Ne kemi një kuadër ligjor referendumi i cili e bën praktikisht të pamundur referendumin. Kërkesat janë të pafundme, janë pothuajse të pakapërcyeshme dhe siç e keni parë, nga 2000 deri në 2016 nuk ka patur një referendum. Pavarësisht i vetmi referendum që u lejua ishte referendumi që Partia Demokratike pranoi në lidhje me referendumin e plerave. Edhe ato e bllokoi Edi Rama. Tani referendumi që ka ndodhur ka qenë referendumi i vitit 94, ku Partia Demokratike humbi garën për kushtetutën e re përpara elektoratit, pra referendum demokratik praktikisht. Në vitin 97 për formën e regjimit, të gjitha gjasat janë që u manipulua vota, pavarësisht, do më dhe do fiton të bëjo legalitet, po u prek themelit demokracisë, dhe a i 98-ës gjithashtu i manipuluar dhe i bojkotuar për miratimin e kushtetutës 98. Kaq, këtu janë mbyllur, dhe nuk ka patur më referendumi, se ky ligji i partisë i 2000-shit i ka vrarë, po tani, për dalë për te i kësaj, nëse qytetarët shqiptarë janë kritik, apo ndoshta dhe të neveritu shpesher nga ajo që politika i jep, qofë dhe në parlament, kërkojnë që të kenë një forum ku ata ta thonë të tyren, ta thonë të papenguar dhe më pas politika ti dëgjoj. Qofë në parlament i miraton një ligj caktuar, si e i plerave, qytetarët kenë të drejtë të darën e të miraton një referendum që në mos e shfuqizon atë ligj, ta thotë qartë. Ne jemi kundër importit plerave dhe koston politike të mbajnë ata që miratuan ligjin. Dhe nëse se mbajnë koston politike, të ndryshojnë ligjin dhe të talojnë importin e plerave. Kaq e thjeshtë. Po këtë zë, këtë dritare, duan t'ja mbyllin
opinionit publik, publikut, elektoratit, për një shumë thjesht, që partit politike më pas të qeverisin, ashtu si që po thot mëndja, marim votën këtej, dhe pas taj qeverisin si duan ata. Jo, nuk është kështu. Demokracia nuk mund tjetë kështu. Kështu që mendoj që kjo është një gjë e madhe që për te reforma zgjedhore, sa më shumë të ketë rritje presionit për këtë, unë do isha I lumtur shihja një demokraci direkte gjithmonë më të fortë. Zoti Bylybashi, pyetja e fundit, kush janë pritshmëritë tuaja lidhje me zgjedhjet e ardhshme, konkretisht në qarkun e Durrësit, sa deputet synone? Së shpejti do të bëhet një rikalkulimi I mandateve në zgjerohet në nivel vendi. Dhe gjasat janë që lista e Durrësit të shtohet me një deputet, pra numri mandatet bën 14 nga 13. Edhe në Tiranë kam përshtypjen që Tirana gjithashtu ndryshon një mandat me ndoshta edhe dy mandate, shkon nga 32 në 34. Mbetet për tu parë. Ne kërkojmë një verifikim të transparent të çfarë ka ndodhur në gjendjen civile në mënyrë për të kuptuar që nëse ndryshimet janë të ligjshme apo janë manipulime. Sigurisht që këto që do shtojmë këtu do zbritet në qarqe të tjera. Sigurisht, po, do zbritet në qarqe të tjera. Duke reflektuar lëvizjet demografike, por kërkon një investigim transparent të kësaj. Të cilën ne do të e kemi kërkuar dhe do ta bëjmë. Nga ana tjetër, siç e thash, ne hym përfitore. Në shkallë kombëtare, po ashtu në Durrës. Dhe objektivi jonë është që të rikthehemi tek raportet e vitit 2009 së paku, ku ne jemi në majorancë në këtë numër mandate që ka qarku Durrësit, pra që të paktën 8 mandate të I përkasin opozitës. Pa hyrë pastaj për detajuar kush merr sa në mënyrë konkrete. Është një sfidë e madhe përballë një makinerie derdhe kriminale, e cila përdor kriminal, përdor të fortë, të cilët kanë para apo influenca, pra nuk është proces zgjedhor, është një proces, domethënë paramilitar, bashkëpozuk, I udhëhequr në mënyrë piramidale në Durrës dhe në vende tjera. Sigurisht që ne do ta përballim këtë, po siç në raste të tjera, siç në 2005-ën, bandat ishin me qeverinë. Durrësi I dha të gjitha mandatet për opozitën. Ne në gjithë të periudhë do të punojmë në mënyrë që të kemi impaktin maksimal në elektoratin e qarkut Durrësit dhe në nivel kombëtar e gjithë opozita që në qeshorin e 2017-ës Partia Demokratike opozita të fitoi dhe të ofroi po themi qeverisjen në 4 vjeçarin që vjen. Pra objektivi jonë është fitore asgjë më pak gjasat janë të gjitha aty. Besoj që ju dhe qytetarët që na ndjekin e diskutojmë për ditë me neveri atë qeverisje që ata janë detyruar të vojnë në përditshme për të retorikës. Duhet të thonë nga çmime, duhet të shkuar tek taksat, tek kriminaliteti, tek atentatet me dinamit që bëhen në mes qytetit, apo vrasje, apo droga që qarkullon dhe për fatke I Durrësi është një pikë nevralgjike, banda kriminale të koncentruar në Durrës është bërë Durrësi një krye qytet I krimit organizuar që është I krahasueshëm me Palermon, me Napolin, apo me Marseja. Kjo është e papranueshme. Dhe kjo është e papranueshme për qytetarin dursak, për atë mësuesin, për atë inxhinierin, për atë mjekun, për atë artistin, për atë punëtorin e thjesht, apo edhe fshatarin, I cili nuk ka asgjë me këtë, e turpëron fakti që të tillë mediokritete dhe figura kriminale sot I qeverisin. Zoti Bylybashi, duke juruar sukses në detyrën tuaj të re, si kryetari komanduar I PD-së Durrësit, unë ju falenderoj që kisha sot në misionin kendveshtrim. Ju falenderoj për ftesën, ishte kënaqësi për mua. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ishim me deputetin e Partisë Demokratike zotin OERD Bylybashi, me cilin diskutuam lidhje me temat e aktualitetit. Unë le të takojmë sërish në misionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.